Jemi në studio të nderuar shikues në rubrikën Opinion, anuncova në fakt edhe pak më parë. I ftuar është Ervin Salianji nga Partia Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhe. Ne si të kemë në studio. Keni denoncuar sot se kryetari i Bashkisë Bulqizës shfaqet duke konsumuar kokainë, lëndë narkotike, me disa pamje jo shumë të qarta. Në fakt, ju a jeni i sigurt në këtë denoncim që është pikërisht kryetari i Bashkisë Bulqizës? Spari jam referuar dhe jemi referuar të gjithë deklaratave dhe publikimeve që kanë bërë mediat në lidhje me rastin fjalë. Unë kam dhe Partia Demokratike ka pas një koment apo një qëndrim mbi rastin si një prej rasteve të tjera të tmerrshme që tregojnë inkriminimin, llumin ku është zhytur qeveria, projektin politik dhe përfshirjen në mënyrë kolektive të personave që kanë probleme me ligjin dhe që janë të përfshirë drejt për drejt në veprimtari kriminale, siç ishte edhe rasti i kryetarit të Bashkisë së Bulqizës që është publikuar nga mediat, e ritheksoj, por që pa diskutim që nuk ka ndonjë dyshim apo dileme edhe nga reagimi që ka pas. Kështu që në këtë kuptim nuk duhet të hyhet diskutimit nëse mediat kanë apo jo të drejtë, por duhet të hyhet diskutimit se si zgjidhet kjo plagë e madhe, ky kancer i madh që Edi Rama dhe Partia Socialiste apo Rilindja e kanë hapur në gjithë Shqipërinë, në të gjithë administratën publike, në të gjithë po them drejtuesit kryesor politik të Partisë Socialiste, nga deputet, ministra apo ish-ministra, kryetar bashkie dhe drejtorë të lartë të administratës publike. Mos harrojmë se është deri tani i 6 kryetar bashkie dhe janë kryetar bashkie të cilët janë emëruar nga Rama, pra as nuk janë dashur, kanë qenë në një moment që nuk ka pas zgjedhje, ka pas votime me një kandidat dhe përsëri Rama ka shkuar dhe ka zgjedhur, po t'ishte një mund të ishte një përgjegjësi individuale, po kur janë 2, 3, 5, 6 dhe do vazhdojnë akoma më shumë, përfshirë edhe ata që janë larguar më përpara, duket që ka një përfshirje dhe një projekt për të përfshirë dhe për të involvuar krimin dhe për të dhënë në mënyrë të drejt për drejt parcela të pushtetit krimit, jo për të shërbyer qytetarëve, por për të zhvatur qytetarët dhe për të çuar paratë një grupi të organizuar sipas zonave kriminal dhe për të pasur pasaj të gjithë pjesën e vjeljes së votave që bën Edi Rama nëpërmjet këtyre elementeve për të mbajtur pushtetin e tij, për të hyrë në ciklin që vjedh Shqipërinë, zhvat qytetarët, për t'u dhënë përsëri paratë këtyre dhe për të pasur sigurinë që këta do t'ia kthejnë duke kërcënuar votuesit, duke intimiduar votuesit apo duke i dhënë para nga gjithë burimet natyrore apo burimet e tjera financiare që këta administrojnë për shkak të pushtetit politik që kanë. Kështu që nuk ka ndonjë dilemë në lidhje me atë që ka publikuar media dhe që është investigim apo punë e saj se ku ka gjetur. Fakti është që mos i hymë dhe mos ndodhi siç ndodh për herë në Shqipëri, që nuk merren me faktin, po merren se si ka dalë fakti. Fakti është që një kryebashkiak tjetër është kapur apo është treguar qartazi dhe mos harrojmë që është në rastin fjalë është një prej personave apo një prej kryebashkiakëve që ka probleme edhe të tjera, apo ka pasur probleme të tjera, është arrestuar se ato mund të ishin përgjegjësi individuale deri në atë moment, por sot kemi edhe një fakt tjetër shtesë që e komprometon rënd atë dhe që duhet largohet nga detyra. Po deri dje kemi pas, po themi, çunin e vet apo vllajën e vet arrestuar për drogë dhe për posedim të lëndëve narkotike. Sot me publikimin e medias që besoj edhe është lajmëruar që do të ketë edhe video për rastin, po tregon që ku është degraduar pushteti në Shqipëri, se ku e ka çuar Edi Rama dhe se sa thellë është zhytur në luth dhe në llumin e banditëve dhe të krimit, dhe se si qytetarët e kuptojnë sot edhe më shumë se sa çdo ditë tjetër nëse i shërbehet qytetarëve, nëse kujdeset dikush në këtë vend, po them nga qeveria, se ne si opozit pa diskutim që po, për hallet e qytetarëve, për shqetësimet e qytetarëve, për rritjen e mirëqenies së qytetarëve, apo për të thithur dhe për të grumbulluar edhe për të zhvatur çfarë të munden nga paratë e qytetarëve shqiptarë dhe nga pasuria e Shqipërisë për të pasuruar këta njerëz të cilët siç edhe duket në pamjet e publikuara në foto janë në një situatë të tmerrshme komprometuese për një nivel të lartë të pushtetit siç është kryetari i bashkisë. Ndërkohë,
A e posedon Partia Demokratike këtë video? Është paralajmëruar se do të dali nga mediat, por ju, si parti, Jo, keni këtë video? Jo, ne nuk e posedojmë një video tillë, në dijenin time. Ne nuk posedojmë një video tillë, është e ritheksoj një publikim i bërë në media sot, edhe dje është përmendur emri Kryebashkiakut që unë përmenda sot në konferencë, edhe dje ka pas reagim që unë nuk e njoh, ishte reagimi, nuk e njoh drogën si material. Pra, ky ishte reagimi që pash në media dhe më bëri përshtypje edhe reagimi që edhe nuk jam unë, po edhe video shëmtuar. Interesimi të News 24, Lefter Alla i është përgjigjur që nuk ka qenë ai në atë video, është një video e montuar dhe gjithçka është politike. Ju keni një koment për këtë? Po nuk ka sasi të jetë politike, sepse nuk si e ritheksoj edhe njërë tjetër, nuk ne intereson dhe nuk ne do qëmtonim kryetarin e bashkisë Bulqizës, kur ka 1000 të tjerë këtu rreth rrotull Ramës që janë problematik, por një investigim gazetaresk në të cilin del po njësoj në pajo që ne kemi thënë që Rama ndan pushtetin me kriminal dhe me bandit dhe me personat përfshirë në krimin organizuar, është një reagim normal në të cilin pastaj kuptohet edhe qartasi sepse ka Rama insistimin për të kapur çdo institucion të drejtësisë për shkak se i duhet për të mbrojtur këta persona që i garantojnë vota. Dhe në këtë kuptim pastaj është edhe shkelje tjetër kushtetuese dhe ligjore dhe e hapur që bëri me emërimin në kryet inspektoriatit lartë të drejtësisë të Artur Metanit, që është edhe vllai i deputetes Partisë Socialiste. Kështu që kjo ishte deklarimi i sotëm, nuk ka një reagim, po themi, për pasjen apo jo të videos, ato do të shohim kur të publikohet nga mediat dhe nga media që e ka paralajmëruar. Ne kemi këtë qëndrim për të gjithë kryebashkiakët, të cilët mos harrojmë që edhe në rastet e mparshme, ju i keni parë se si edhe në Shkodër, apo edhe në Vorë, apo edhe në raste tjera, se vaun e dejës është të shohim kur të reagojë prokuroria, po në çdo rast kanë thënë që nuk jemi ne, nuk na ka ndodhur ne, etj. Të presim vaun e dejës dhe Mallakastra, rastet e tjera janë konfirmuar, denoncimet e Partisë Demokratike si të vërteta dhe sot nuk janë në krye të detyrës, por në mënyrë abuzive dhe të palishme drejtohen nga nënkryetarë socialistë bashkie të cilat, apo nga nënkryetarë të këtyre kryetarëve bashkie, të cilët sot duhet ishin në fakt në burg për mos deklarim në formularin e dekriminalizimit apo për falsifikim të dhënash formularin e dekriminalizimit. Pra kemi një, po themi, një puzzle apo një mozaik të plot se si Edi Rama e kap drejtësinë për të mbrojtur këta, e përdor për të goditur qytetarët për në insuvatim të palishëm apo për mos pagim të energjisë elektrike, apo për të kërcënuar me gjoba dhe me kërcënim qytetarë të tjerë që janë në punë të vet, apo për të kërcënuar me drejtësinë bizneset që u vendos gjoba, dhe e përdor drejtësinë dhe e ka vendosur në ktheta drejtësinë për ta përdorur për të mbrojtur kriminalët e vet që ka nëpër institucione, po dhe veten e vet për shkak të abuzimeve kolosale me miliarda euro në këto 7 vite thuajse të qeverisjes Edi Ramës dhe të sektit të rilindjes. Ndërkohë lidhur me këtë rast, çfarë do të bëjë Partia Demokratike? Do t'i drejtohet prokurorisë? Ne do të shohim njerë publikimi dhe pa diskutim që do të mbrojmë interesin publik siç kemi bërë në çdo rast tjetër. Në raste të tilla, në raste shumë më të vogla se sa kjo, ju e keni parë që ka pas masa të menjëhershme dhe nëse unë jam i bindur me aq sa kam parë që është ai, por kryeministri dhe këshilli i ministrave në mënyrë të menjëhershme në këtë rast duhet të vëj shkarkimin e kryetarit të bashkisë për shkak të një përfshirje të tmerrshme në llumë dhe në lucë. Kështu që ky është qëndrimi që duhet ta kishte dhe që duhet ta ketë në mënyrë të menjëhershme kryeministri dhe këshilli i ministrave dhe pa diskutim që ne do të kërkojmë dhe do të insistojmë në mbrojtjen e interesit publik dhe në nxjerrjen e kriminalëve dhe të llumit nga administrata publike dhe nga drejtimi politik. Deri më sot ne kemi bërë nëpërmjet denoncimeve, e kemi bërë nëpërmjet faktimit me çdo provë, qoftë që nga kanabizimi, nga droga, nga përfshirja e elementeve kriminale dhe deputetë të cilët kemi nxjerrë me ligj më shumë se 340
persona që kanë pasur dënime të rënda për prostitucion, për trafik droge, do të vazhdojmë me po të njëjtën mënyrë derisa kur të vinë vetë në pushtet, do të kthejmë një qeveri e cila i shërben qytetarit dhe që këta personat apo këta që i kanë promovuar, këta të mbajnë përgjegjësi një para ligjit duke u dënuar ashtu siç e meritojnë. Pra nuk mund të ndërnohet dhe ndëshkohen qytetarët dhe Shqipëria për shkak të themi grykësisë dhe pangopsisë së një grupi njerëzish për të pasuruar në kurrizë shqiptarëve. Ndërkohë Partia Demokratike ka thënë se ka të tjerë kryebashkiak socialist të cilët preken nga dekriminalizimi. A priten të tjera denoncime? Patjetër, Partia Demokratike është në proces verifikimi të dhënave që kanë ardhur për kryetarë bashkie të cilët janë të inkriminuar, një pjesë e cilëve në bindjen tonë është e plot konsumimi themi veprës penale për të larguar nga detyra, por pa diskutim që ne bëjmë të gjithë jo vetëm verifikimet, por edhe dokumentimin e plot për aq sa mund të bëhet dhe sa kemi akses me partnerët apo me miqtë të tjerë të Shqipërisë për të dokumentuar çdo veprimtari kriminale të kryetarëve të bashkisë, të kryetarëve të bashkive në këtë rast dhe për të denoncuar pasaj me fakte dhe për të çuar në prokurori dhe para opinionit publik për të bërë denoncimin për kryetarin e bashkisë së radhës i cili ka probleme me ligjin. Një pjesë e madhe tyre apo një pjesë duket që kanë pas probleme me ligjin, por nuk i kap ligji dekriminalizimit, një pjesë tjetër e madhe janë përfshirë drejt për drejt në vepra të rënda penale, të cilët nuk duhet lejoheshin të kandidonin, siç ishte rasti kryetarit bashkisë Matit, dhe një pjesë tjetër të cilët e kanë për shkak të mos deklarimit, si rasti i kryetarit bashkisë Mallakastros, duhet që të ndërpritet në mënyrë të menjëhershme mandate. Dhe mos harrojmë që pothuajse po kalon një vit e ca dhe këta janë ende në detyrë, pavarësisht se prokuroria, institucionet, sistemi i drejtësisë, policia dhe gjithë instrumentat që ka një shtet dhe një qeveri duhet i kishte çuar këta para përgjegjësisë penale, ndërkohë që ata komandojnë dhe udhëheqin jetët e qytetarëve në komunitete të nderuara dhe të rëndësishme të Shqipërisë. Nga ana tjetër, do doja një koment tuaj lidhur me lajmin e News 24 për sa i përket Kryebashkiakut të Tiranës. Ne kemi verifikuar udhimet e bëra prej zotit Veliaj, 3 udhime në muaj, 36 udhime jashtë vendit për gjithë vitin 2019. Shpeshherë ai ka udhëtuar edhe me charter, një kosto shumë e lartë. Do doja një koment tuaj. Është faktimi i hipokrizisë që kryetari i bashkisë e ka ditë dhe e kanë thënë mediat që ikën jashtë dhe shpërndan kaseta sikur punon në Tiranë apo sikur shpërndan nëpër menca sociale apo sikur mbjell pemë, se nuk bën ndonjë punë të madhe dhe pa diskutim që është një investigim apo një gjetje që e keni bërë që i shërben publikut dhe që tregon edhe një herë tjetër se si abuzojnë me taksat dhe se si abuzojnë me pushtetin kryetarët dhe kryebashkiakët socialist. 6 deri tani kemi denoncuar, 6 që janë me lidhje me krimin, po dhe kryetari i Bashkisë Tiranës nuk është pak i përfshirë, është bashkia e cila shërben për pastrimin e parave të pista, e cila ka dhënë leje ndërtimi saqë nuk janë dhënë besojnë në këto 30 vite. Në çdo cep, qytetarët e shohin që ka më shumë pallate dhe leje ndërtimit dhëna se sa pemë të mbjella me propagandë, të gjithë e shohin dhe e din tani më edhe të faktuar nga investigimi i News 24 që më shumë borri apo më shumë ditë pune janë jashtë se 36 ditë, nuk janë pak për një kryetar bashkie që punën në fakt e ka vetëm për komunitetin dhe tregon edhe një herë tjetër që taksat e qytetarëve, një charter për shembull në dijenin time, në denoncimet tjera që kam bërë për raste të ngjashme, shkon nga 25.000 euro deri në 50.000 euro minimumi. Kështu që nuk është vetëm çështje një komenti, por duhet një hetimi plot edhe nga prokuroria dhe duhet një reagim se ku janë gjetur burimi këtyre parave, se si ka udhëtuar etj etj. Mos harrojmë që në rast të ngjashëm po në Bashkinë e Tiranës, e cila u bë sikur u harrua apo u harrua në të vërtet në media, që ne e kemi denoncuar dhe është denoncuar edhe nga media, është treguar se si kompania e cila merrte para nga para publike, shumë tendera që ishte fusha SHPK, i paguante drejtuesve të lartë të Bashkisë Tiranës, në kryetarit në atë rast, hotele me 600 euro
Barcelonë, ndërkohë që ligji nuk e lejon asnjë lloj pagese, jo vetëm për konfliktin e interesit, por për zyrtarët e lartë duhet deklarojnë çdo dhuratë e cila kalon 10.000 lekë të reja apo 100.000 lekë të vjetra. Megjithatë, duket se Partia Demokratike ka qenë shumë e ashpër me kryeministrin Edi Rama, ndërkohë që jo dhe aq me Kryebashkiakun e Tiranës. Nuk më duket kështu. Partia Demokratike ka qëllim që të mbrojë interesin publik dhe që të mbrojë të themi apo të sjellin apo të vinë pushtet për të implementuar programin e saj politik, kështu që pa diskutim që përgjegjësimi i madh këtu është Edi Rama edhe për emërimin e Ervin Veliajt, por në çdo rast që ka pasur denoncime apo që ka pasur shkelje ligjore nga rasti i vdekjes të riu të Ardit Gjoklaj në Sharr, në landfillin e Sharrës, edhe në çdo pallat të ndërtuar në Tiranë në mënyrë të themi të tmerrshme apo për ne edhe të kundralishme, apo edhe në rastet e abuzimeve që Bashkia e Tiranës bën me tendrat dhe me fondet publike, ne kemi denoncuar në mënyrë të përditshme, pastaj hapësirën që gjen në media apo ndikimin që kanë deklaratat media varet edhe nga ajo që shpesh e kemi quajtur kapje e mediave apo pamundësi e mediave për të dhënë deklarata të cilat godasin Kryebashkiakun e Tiranës. Mos harrojmë që në një pjesë të madhe të kohës, më kujtohet para 2 vitesh kur denonconin për Ardit Gjoklajn, pothuajse gjithë mediat në Shqipëri, jo ju, por të gjithë mediat kryesore nuk transmetonin deklaratat të cilat godisnin kryetarin e Bashkisë Tiranës. Kështu që nuk është se është lënë jashtë vëmendjes nga Partia Demokratike, po po themi gjithçka është në proporcion dhe kryetari i Bashkisë Tiranës është një prej 61 kryebashkiakëve, të cilët dhe ky me sa duket përfshihet si këta 6 që kanë dalë deri më sot, por pa diskutim që problemi kryesor është qeverisja dhe Edi Rama. Do të ndalemi pak tek kjo pjesë e fundit e kësaj interviste, tek kriminaliteti në vend. Duket kohët e fundit është vend re se po dalin nga burgu edhe persona që janë dënuar për krime të rënda. Pse po ndodh kjo sipas jush? Dhe në çpik Po të gjitha janë në një po themi të futura në një projekt, të cilin e thash në fillim, që krimi i shërben për të mbledh vota dhe për të prodhuar para për Edi Rama, dhe Rama ju jep pushtet politik dhe i nxjerr nga burgu. Mos harrojmë që nuk ka asnjë të dënuar me burgim të përjetshëm në këtë kohë që qeverisë Rama, nuk ka asnjë grup të strukturuar kriminal të arrestuar, edhe ata që janë të arrestuar pas investigimit, grupi i Abdylajve është dënuar tani me pak vite burg, por ka shpëtuar njerëzit kryesor të tyre, përfshirë edhe Vendosur që ishte në përgjime me ta. Ndërkohë që gjithë pjesa tjetër, po them nga antarët e bandës së Durrësit, antarët e bandës në Berat, apo drejtuesi i një bande tjetër që pritet të dalë këto kohë që ne kemi denoncuar, apo dhe lirimi i Indrit Dokles, tregojnë që qeverisja ka degraduar dhe që po nxjerr çdo person me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Të gjitha persona janë persona të cilët janë faktuar jo vetëm të akuzuar, por janë faktuar si persona që kanë vrarë, kanë kryer krime të rënda, kanë torturuar njerëz, kanë rrëmbyer persona dhe janë dënuar për krime të cilat janë të paimagjinueshme që mund të dilnin ndonjëherë nga qelitë e burgut, por për hatër të përdorimit politik Edi Rama ka ndikuar, sepse gjithë dokumentacioni që bëhet gati para se të shkojnë në gjykat, nga shërbimi provës, nga drejtoria burgjeve dhe të gjithë institucionet e tjera janë institucionet të varësisë qeverisë të cilët përgatiten daljen nga burgu të këtyre elementeve, dhe dalja nga burgu e personave problematik tregon edhe një herë tjetër, apo tregon dhe i heq elementin më të fortë që ka një person delikuent apo problematik për të kryer krim. Nëse sheh që persona të tjerë dalin nga burgu, nuk ka më frikën se do të përballet me drejtësinë, dhe prandaj kriminaliteti sa vjen edhe rritet. Dhe shikoni që ka jo vetëm vrasje të tipit mafios, siç ishte në Rrëshen në Mirdit e pa ndodhur më përpara, por përdit ka tritol tek tritol te prokurori, tritol te drejtuesi i policisë, tritol te biznesmeni, gjob te biznesmeni, vjedhje këtu, goditje aty. Situata e rendit dhe sigurisë publike është tërësisht e degraduar. Ministri nuk merr vesh apo nuk e kupton situatën ku është ushtari i zhvek i Ramës më shumë se sa ministri, ndërkohë që policia e shtetit i shërben edhe është në shumicën e rasteve, të paktën 2 drejtues ne i kemi denoncuar me përgjime zyrtare të prokurorisë, drejtori sot Fieri dhe në drejtori i Elbasanit
dhe drejtori i përgjithshëm në përgjimet që kanë qenë me Alizotin duke i dhënë para, por shumë drejtues të tjerë të policisë, një pjesë janë në kërkim, siç është rasti i Jael Çelës së Vlorës, që ishte drejtor policie, apo Bodës dhe Koilës, që ishin drejtues të lartë të policisë. Kështu që kur kemi një përfshirje kaq të madhe, një involvim në institucionet më të larta të shtetit të kriminalëve, pa diskutim që krimi merr zemër dhe që pa diskutim që qytetarët ndihen edhe të pafuqishëm për të denoncuar, sepse përballen përballë dy rrezikeve, përballë riskut të kriminalit dhe përballë riskut të një policie e cila i dekonspiron të kriminali. Dhe thënë këtë, duhet falenderuar në çdo rast çdo policë dhe mira policë dhe policët të cilat shërbejnë në policinë e shtetit, që shërbejnë jo vetëm me rroga të ulta, por që janë në presionin dhe në trysninë e dyanshme, në njërin anë të krimit dhe në njërin anë të drejtuesve të lartë të tyre, të cilët i përdorin policët apo i trysnojnë policët për të mos gjurmuar dhe goditur personat që kanë probleme me ligjin dhe kriminalet, po për t'i përdorur kundër qytetarëve, siç ka ndodhur në shumë për rasteve. Kështu që vetëm çlirimi i një qeverisje të tillë, duke i japur rrugë dhe prandaj ne insistojmë për zgjedhjet parakoshme, do të bënte të mundur edhe jo vetëm mos daljen nga burgu të këtyre personave problematik, por të ndëshkimit të personave që janë të përfshirë në krim dhe në korrupsion, dhe pa diskutim pasaj në kthimin e rendit dhe të qetësisë publike në Shqipëri, që për fat keq sot bëhen publike shumë raste që janë të rënda, por në mënyrë të përditshme unë si deputet dhe si ish-deputet në qarkun e Korçës, për shembull, kam përdit denoncime të vjedhjeve që ndodhin nëpër banesa dhe të pafuqisë policisë shtetit për të reaguar apo për të shkuar edhe në kohë. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama thotë se kemi të bëjmë me një kapësh nga ana e gjyqtarëve dhe të prokurorëve, kjo për shkak të vettingut. Ju si e shihni? Prokurorët dhe gjyqtarët kanë një shprehje tjetër edhe të gjithë në këtë vend fakt, që thonë që KÇL, kapça le Rama. Pra dhe prokurorët dhe gjyqtarët apo cili do drejtues tjetër këtu kapça le Rama, se këtu nuk është një situatë ku prokurorët dhe gjyqtarët janë në situata të pavarura. Pa diskutim që ka gjyqtarë dhe prokurorë cilët i shërbejnë kushtetues dhe ligjit, po një pjesë e madhe tyre janë në trysni për shkak të vettingut, janë në trysni për shkak të sulmit politik që i bën kryeministri, janë në trysni për shkak të kapjes politike që i bëhet reformës në drejtësi, dhe e fundit duhet ta ritheksoj është emërimi në mënyrë të palishme i varësit të kryeministrit Artur Metanit për të kontrolluar gjyqtarët dhe prokurorët. Pra, gjyqtarët dhe prokurorët duhet të hetojnë krimin dhe korrupsionin dhe paratë e palishme që burojnë nga krimi dhe korrupsioni i qeverisjes, dhe do të kontrollohen nga një që ka qenë vartës i kryeministrit dhe vllai deputetet të Partisë Socialiste. Ashtu siç me farefis, me kunetër, me vëllezër dhe me motra kontrollojnë dhe fijet e tjera të pushtetit gjyqësor. Kështu që nëse ka dhe pushteti gjyqësor dhe gjyqtarë dhe prokurorë të cilët janë të padenjë për të qenë në pjesë e këtij sistemi, pa diskutim që janë ata që ka emëruar Edi Rama dhe ata që kontrollon Edi Rama dhe ata që përdor Edi Rama për luftë politike ndaj kundërshtarit apo edhe për të intimiduar kundërshtar të brendshëm apo për të shpëtuar këta personat që dalin nga burgjet dhe për të shpëtuar persona të tjerë cilët janë kapur sipas përgjimeve të publikuar edhe nga media ndërkombëtare dhe që sot i ka edhe në drejtimin kryesor të reformave që mendohen në këtë vend. Për të ndalur tek Metani, a do ta çoni në gjykatën kushtetuese emërimin? Së pari një gjykata kushtetuese duhet të krijohet, së dyti emërimi e ritheksoj është nul, është sikur mos ketë ndodhur kur emërimi bëhet në kushte flagrante të shkeljes ligjit, siç është rasti në fjalë ku nuk mund të emërohet asnjë jurist që ka qenë në 10 vitet e fundit në drejtues politik në administratën publike. Rastin fjalë ka qenë këshilltari i presidentit të Republikës deri në vitin 2012 në mos gaboj, kështu që do të duheshin edhe 2 apo 3 vite tjera për të qenë në kushtet për të kualifikuar. Po ky rast tregon se si përdoret politikisht Këshilli i Emërimeve në drejtësi me dvoranën, pasaj se si nuk kalon dhe i kalon të gjitha filtrat e tjerë, derisa shkon në parlament dhe me dhunë në kartonave emërohet një person i cili vendoset tërësisht pasaj në shërbim të kryeministrit për të bërë gjuetisht trikës dhe për ta kapur plotësisht sistemin gjyqësor. Mos harrojmë se inspektori i lartë i drejtësisë është i vetmi institucion i cili propozon masa
në KLG dhe në KLP për ndëshkimin e prokurorëve apo për çdo lloj mase tjetër disiplinore ndaj sistemit gjyqësor, kështu që kontrollin e gjyqësorit do bëj qeveria. Ndërkohë që gjyqësori duhet të kontrollojë qeverinë dhe gjykatat dhe prokurorit janë krijuar për të kontrolluar dhe për ndaluar abuzivizmin e qeverisë, këtu ndodhet e kundërta. Qeveria që menaxhon burimet, menaxhon edhe sistemin e drejtësisë. Unë falenderoj ishit në studion tonë në këtë bisedë. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët në këtë intervistë. Do shkëputemi tani për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak. Qëndroni me ne.